Andi, mm. S'di qatë kur. Ma dhe zanë dhe atë gjuj. Po jo që me gjuj gjuj, në. Që. Sa? Ta hongra se të mot. Jo ma hongë shtu. Hajde, ama dhe sto. Jo, vllai sto s'po ta ho. Po bëj gjuj. Ho, ku, ku, u çova. Pse? Që bë, shëret jam ko. Jam vonu. Po të ko, po, po të pshurë shumë burrni, të pshurë. Jo, valla, po të pshurë edhe në burrni, po s'po ma jep tani. Po s'ta jep se s'di. Çka bre s'di? Po duhet me caktu rregulla, Andi. Po vëlloj. Po çfarë rregulla bre Verdi, çfarë rregulla? Çfarë rregulla që ngu Verdin. Kur ju martu, unë i kom kallzu, i kom thonë fisnike ngëm, ule që aty ul. Thash nga që po du me thonë, tha fol, thash e. Unë në qitë shpi, unë vi kur du. A po njën, tha po, e. Thash edhe vi kur du, edhe me kënd du. Thash edhe ty zoni, pip nuk e me të bo. Ha, shujti. Tha po, thash e. Thash edhe, kur të vi unë në shpi, këtu, jo dreka më konë kështu veç adin veç hajtë që ty e marume. Ja, ja, ose dorka më konë e shtrume, unë veç m'ja nis me hongë. Po, thash edhe ty zoni, pip nuk e me të bo. Veç në rast se unë e të thirri të thëm adin, ja heq më se bë se s'po mëj me ardhë kënë punë, thash që atëherë. Po, valloj po që shtu u konë, edhe zoni pip si ka bo. Thash edhe tjetra, unë e dalë me shuk, me shuk, dalë thash kur du në gjeti, dal edhe në peshkim, dal edhe me lujt letra, edhe ty zoni, pip, heq nuk e të me të bo. Po sha zoti, po, që shtu u konë. Edhe? Qka edhe? Po sot e asoj ditë që të ki andi, jo vëlloj, po s'ku të me lujt fjallën edhe, e. Qumë tash? Ha, po, shku. E vëlloj. Hamdi, Ha, që po dën? çka po du? Po, Ku ke deri tash? Që na marr vesh? Këshyre që po tham. Prej sodit, rregulla të reja kam e pas këtë shpi. Që që? Vi kur du, vi me kënd du, vi qysh du, edhe ty zoni pip s'du me bo. Apo nin, drekën a darkën, du çdo dit hazër me pas tu, veç nëse rasisht thirri edhe thëm mos e bë heq, që s'vi heq. Apet, dal kur du, vi kur du, vonona sa du dhe ty apet zoni pip s'du me të bo. Me dosta, shkoj lu zhëll, dal në peshkim kur du, dal në gjeti kur du, edhe ty apet zoni pip s'du me të bo. A u kuptum? Po, Hamdi, A ki naj koment? Se kam asnjë koment hiq. E mirë. Krejt në rregull është. Veç ta dish, Hamdi, që unë në këtë shpi du se çdo natë në ora 8. Ke apo s'ke ti? Qaq! O, o shiret hajgare bona!